Dhe pas këti momenti, është momenti për të folur për një tjetër që ka ndodhur brënda shtëpis gjatë këtyre 4 ditve. Është një moment i cili, për hirtës të vërtetës, nuk është ndër më të mirët dhe për të cilin vllai i madh ka marrë një vendim. Shkojmë në shtëpi. Pse ti? Banor, jam sërish me ju. Siç edhe e dini, një situatë e paprecedent ka ndodhur brenda shtëpisë gjatë këtyre ditëve. Është një situatë e cila nuk i pëlqen askujt. Është një situatë që ne nuk duam ta rishohim me asnjë klip. Është një situatë e cila uroj për shkak edhe të atij zarfit të zi i cili nuk vonoi të vinte nga vllai i madh, të jetë si një mësim i fundit për të gjithë ju, të cilët në vend ta përdorni atë platformë për të dhënë mesazhe të duhura, e përdorni vllain e madh për të dukur si mos më keq, a thua jeni në një emision YouTube-i mbushur me alabak. Unë kam respektin maksimal për ju, dhe kur shikoj këto pamje, më vjen keq t'ju them, po nuk ju shoh dot. Asnjërin prej jush. Jeni vërtet për të ardhur keq, dhe do duhet t'ju vi keq, sepse kur të dilni nga ajo shtëpi, duhet të përballeni me veten tuaj dhe atë që keni lënë trashëgimi me ditët tuaja të qëndrimit aty. Jam i bindur që juve mund të bëni shumë më mirë se kaq. Të gjithë ju mund të bëni shumë më mirë se kaq. Është më e thjeshta të bëni këto që keni bërë këto ditë. Presim zarfin. Egla dhe Rike. Për shkak të ngjarjes së pahishme në të cilën ju të dyja jeni përfshirë, vllai i madh ju dërgon në televotim, ku publiku do të vendosë se cila prej jush do të lërë shtëpinë ditën e martë. Në këto çaste, unë hap zyrtarisht televotim. Televotimi është me pyetjen kë doni të largoni. Përfitoj gjithashtu nga rasti ti tërheq vëmendjen edhe vajzave të tjera brenda asaj shtëpie, si Rozës, Ilnisës, për gjuhë të tmerrshme, skandaloze, të turpshme, për të cilën realisht nuk e kuptoj se pse e bëni. Nuk është ky vllai i madh. Nëse mendoni që vllai i madh është të fyejmë dikë, të merremi me këto gjëra, është nuk fitohet vllai i madh kështu, dhe mbi të gjitha, keni parasysh një gjë, njëri e fiton çmimin, aja vlen të përfundoni në këtë derexhe për këtë gjë? Nuk ka sens, nuk ka sens. Po të rëmbejnë situatat,